që sa vite merresh me prodhimin e Boronicës? O, si vjetë është viti 4 që i kemi mjellë, më thonë. Nëse logaritët e daj, se të parat e mjellë në pranverë, si vjetë është viti 4 i tynë. Po në prodhim, do më thonë, si mas regullave, si vjetë është viti që o dashtë me marrë për i tynë dhe mirë, kanë arritë mjështë. Mësimet, ideja nga, ku buron? Mësimet, ideja është krejt prej Usaidit. Për mes bashkëpunëtorëve tyre në Kosovë, të ekspertëve që i kanë pas, agronomëve, fillimisht ata na kanë sugjeruar që. Dhe fillimisht është dokë absurd e Boronica, e dim në Bjeshk, në kash. Absolutisht, unë im rritë në Bjeshk dhe di që ka është Boronica e Malit, kom mujtë me marë me mandë që gjdo gja mundet mu kultivu mu bo, po vetëm Boronica jo. Po që... Edhe ka sukses. Ka sukses, sukses shumë mirë. Nga cili vend vini? Vim nga Slupi i Deçanit, një fshat i vogël që është rreth Bjeshkëve. A duhet apo kon kultivimi Boronicës me përbërjen apo me përmbajtjen e tokës? Po. Po shumë bile. Fillimisht i kemi bërë analizat e dhëut, edhe ju kanë përgjigj kësaj kulture. Mirë. A ke dalë me trek, 4 vite thanë, thatë 4 vite? Si vjetë është viti parë. Viti parë, edhe me trek, tash vesh, kjo panajrë është fillimit, ma thonë. 3 hektarë. Ekspozimin e, jonë ma tepër se 3 hektarë. Sa pritni nga kjo vit që dhe një me sasi? Po tash, me të drejten, në është ta muj me prit dikun 5 tonë, pra fërësisht. Qëmimi është? Qëmimi është, pikë grumullimi nuk kemi, a është, du më thonë, e metë, po të shofim për në tarmen, se dhe i tash nuk ka pas prodhime, sa i kulture, po besojmë që në tarmen do të bëhet një pikë grumullimit. Për ndryshe, i trektojmë në për dyqane, private, në për... Ka interesim për to? Ka interesim. Për kundër faktik që qëmimi është, i dartë është në, është kundër thënës me mundësit e blejës e popullësisë? Po, me gjepin e... Populatës në Kosovë është pak i naltë, po me zithate edhe për nejo i kushtu shumë dhe i sa të vim të vjelja tyne është bukurë. Sa ka kushtu në gritja e një hektari me Boronicë? Gritja një hektari me Boronicë diku pra fërsisht 10.000 euro me të logaritet, me gjitha shpenzimet. Edhe pritni që do të kthehen të mjete? Po, pa tjetër. Do të kthehen? Do të kthehen, pa tjetër. A shini me mundësin edhe të rritjes se si përfaqeve? Keni tokë, keni forcë punëtore, tash duhet forca punëtore? Pa tjetër, pa tjetër. Kur duhet vjelja? Tokë edhe kemi, po edhe s'kemi asa mund tjetë nevoj për ose dëshirë për me mjellë matutje. Sëpse si shijet është një kulturë që është e kërkune, është shumë e mirë, është qyshme, dhe më thonë lera të saj veç dhijen. Ku do mund është mi gjithë?